Ish deputeti demokrat Lefter Maliqi u paraqit në SPAK për 5 kallëzimet që ka depozituar për krime zgjedhore në kohën kur kandidoi me siglin e koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Kuçovës. Sipas tij, kryetari aktual Kreshnik Hajdari është vënë nën hetim për një kallëzim që vet Maliqi ka depozituar pranë prokurorisë së posaçme për vjedhje dhe manipulim të votave, por edhe për falsifikim në formularin e dekriminalizimit. Pardia ka marrë informacionin, megjithëse të vonuar, që Ministria e Drejtësisë greke i ka prur Ministrisë së Drejtësisë shqiptare vendimin që ky është i dënuar 4 muaj në Greqi duke qenë prezent në sallën e gjyqit dhe kap ligjit dekriminalizimit. Po përveç atij ligji që KGZ-ja, prokuria e përgjithshme është detyruar ta shkarkojë, është ndjekje penale dhe për të çështjen SPAK dhe SPAK-u ka kthyer përsëri përgjigje zyrtare që është në tim edhe për të çështje për fshehje manipulim me fjalë të falsifikim formularit të dekriminalizimit. Po aq ish deputeti Maliqi tha se do të dërgojë në gjykatën kushtetuese për interpretim dy vendime që ai pretendon se janë të njëanshme. Lajmi i fundit është ditën e anë ose ditën e martë, unë do të vete në gjykatë kushtetuese jo për interesin tim, po për të paditur vendimet politike të kolegjit zgjedhor dhe të kasit, të cilët kanë rënë brenda në anën ligjore për shkak të filmimeve që un kam. Krahas depozitimit të provave të reja për kallëzimet që ai ka bërë, Lefter Maliqi u shprehi gatshëm të garojë sërish për Kuçovën.